Edhe në Kosovë kishte luftë para një çerek shekulli për të bëm atë asaj kohë po gjykohen në Hag. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi, por dëshmitari sotëm i prokurorisë ka kërkuar që të shkojnë në burg nëse nuk i mundësohet shtyrja prej një muaji për të dhënë dëshminë që ishte planifikuar të nisë që nga pazitja e djeshme, pasi në fillim të seancës ai refuzoi të jap dëshmi përmes avokatit me arsyen se është i stresuar dhe pasi mohoi se kishte dhënë dëshmi para hetuesve të unëmikut në vitin 2004, dëshmitari kërkoi së paku një muaj shtyrje të paraqitjes së tij në të kundërtën i tha gjykatës që ta drejtojnë për në burg. Megjithatë, trupi gjykues ka vendosur ta presë të njëjtin dëshmitar që është i 29 i prokurorisë specializuar të hënën e javës së ardhshme, 16 tetor, për të vazhduar dëshminë për të cilën bëri edhe betimin pas ditën e së martës. E për të bëmat e ushtrisë qelimtare të Kosovës ka shumë mundësi të informohet.